policisë. Ky ka qenë momenti, ja ta shohim edhe një herë. Ky pra ishte momenti i tensionit, një nga shumë momentet e tensionit në fakt që kanë bizotruar në protestën edhe gjatë ditës së sotme të banorëve dhe forcave të policisë, banorët e Divjakës në këtë protestë të rishtë po i thonë jo vendosjes së një trau që të çon në parkun e Divjakës. Ata marshuan drejt kësaj kabine që shikoni në ekran ku do të vendosej trau, kanë dashur të vendosin aty një parull, por janë ndaluar nga forcat e policisë. Kjo ka shkaktuar edhe situatën e tensionuar mes banorëve dhe policisë dhe irritimin e banorëve, të cilët kryen këto veprime pastaj që ju i shikoni live në News 24. Ata i kanë kërkuar vazhdimisht policisë që t'i lejojë të protestojnë për të drejtën e tyre, por policia ka vendosur herës kordonin e vet policor dhe ka tentuar t'i ndaloj banorët. I tillë ishte edhe ky moment kur ata kërkuan të vendosnin në këtë kabinë një parull. Janë ndaluar nga forcat e policisë dhe kjo shkaktoi edhe situatën e tensionuar. Tani situata është qetësuar, e raportoi pak momente më parë edhe kolegu Ervis Huçi, po banorët vazhdojnë, ja kjo është situata tani. Banorët e Rajerës i drejtohen kamerave, gazetarve për të shprehur indinjatën e tyre në lidhje me këtë që po ndodh, janë vendosur që protestën e tyre ta vazhdojnë.